Mirë. Dhe që kur I ke këto simptoma? Po, ka pothuajse një muaj, por këto ditë janë më intenzive. E di që është pak e sikletshme, por nuk është diçka e frikshme. Kjo nuk më ka ndodhur deri më tani. Dhe nisa të lexoja në internet, po të shmendesha. Atje njeriu mund të lexojë gjithçka dhe të bëjë atë që nuk duhet të bëjë. Pastaj të kap stresi, paniku. Pra shumë mirë që je këtu. Në shkollë nuk ju kanë folur për këto gjëra? Po, jo në të vërtetë. A zëma, a ishte e frikshme? Jo. I mora brisë për papë, bëm eho, kështu morfologikisht duket shumë mirë. Besoj se edhe rezultatet do t'jenë të tilla. Ja thash edhe vajzës, rëndësi ka që është këtu. Por besoni, edhe mbështetja juaj do të thotë shumë. E po, për këto gjëra janë dhe prindrit, apo jo? Gjithsesi. Ajo më e rëndësishme është që duhet të bëni kontrole të rregullta dhe pa pritje. Dëgjojmë për rezultatet. Ju falënderoj shumë, doktoresh. Për të ndodhur më rrallë, duhet të flitet më shpesh, si në shtëpi ashtu edhe në shkollë, sepse të gjithë duhet të kujdesemi për mirëqenien e fëmijëve.